Me qëllim të njohjes së gjuhës turke dhe kulturave të këtij shteti në përgjithësi, Instituti Jonas Emre, që tash mbi 10 vjet funksionon në Kosovë, po sensibilizon të rinjtë e komunave të Kosovës për perspektivën që u sjellin certifikatat e këtij instituti pas kurseve që ata do të kryejnë aty. Përfaqësues të këtij instituti turk me qendër në Prishtinë thanë se kurset kryhen me një pagesë simbolike, ndërka që ato zgjasin deri në nivelin kur kursisti del i certifikuar me njohje të kësaj gjuhe. Kemi student, kemi kursist që vine prej Mitrovicës, prej Ferizajit, prej Gjilanit, prej vendeve të ndryshme ndoshta edhe që është në largësi. Qëllimi edhe hapja e kurseve nuk është vetëm në bazën e vendeve se ku gjendet instituti, janë edhe në përvende të ndryshme që jipën kurse jashtë institutit. Ajo jipët në Prizren, në pijen e Zhupës, në Dragash, ku edhe janë japim sim për shkollat fillore, për shkollat e mesme, varësisht prej nivele se që gjenden. Do të hapën edhe kurse tjera në jashtë qendrë që e kanë interesin e vetë për gjuhën turke. Edhe si besoj që për të marrë pjesë në kurset e juaja. Kurset e gjuhës turke janë kurset nuk janë edhe shumë të vështira për me marrë pjesë, varësisht prej interesit që ka kursisti për gjuhën, për njohjen e gjuhës turke, deri ku e ka qëllimin e vet. Kurset e në qendra se ku gjendemi na, ajo është me pagesë, mirë po pagesa nuk është shumë e lartë që mund ta vështirësoj gjendjen. Çmimi fillon nga 50, është për 3 muaj. Ajo zgjat niveli përgjithsisht zgjat 6 muaj. Niveli i parë është 3 muaj, ajo 50, pastaj është pjesa tjetër, ajo shumë të cilën e paguën. Nuk është shumë e lartë, varësisht prej vendeve tjera, varësisht prej kurseve tjera që mund të jepet. Librat mirën gjithashtu prej neve, librat të cilat i marrin ka një burim mjaftë pasu, më me thonë. Gjitha temat, gjitha studenti kur vije dhe ta mësoj gjuhën turka, ja mund të pasuroj edhe gjuhën e vetë, fjallorin e vetë. Ka kursist që përveç kurseve që po ndjekin, gjuhën turke kanë vendos edhe ta studiojnë. Samra Regjepi dhe Ema Blaca janë dy studente që presin perspektiv nga diploma e Fakultetit Filologjik Dega e Gjuhës Turke. Unë jam në Fakultetin Filologjik Dega Turkologji, edhe për qatë që arsye, këmë vendosë me shku edhe në kurse një në zemre, për me përforcu pak gjuhën turke. E këmë po me perspektiv për arsye se këtu tash bu pak edhe shtirë për punë, për rinin, edhe për ma mërmenja që nështa e gjej vetën dikun edhe me punë. Mas pari gjuha, se di e shë vetën që atë, këmë lype dhe ma për para këtë kërës, këmë dashtë ma herët me shku, ama s'ka pas, kështu s'kom një kërë në herë që kona për me mësu gjuhën turke. Shkollë të mes me më konë, kërë e kom një Jonas Emre që është hapë, më një harë kom shku, edhe tani kom vendosë, e kom su gjuën shumë a mirë, tani kom vendosë edhe me su gjuën turke, ta shqenë fakultetin filologjek, studjaj atëm. U bëjditur se pjesëmarësit e kurseve të institutit Jonas Emre me certifikaten që kanë marë, ju janë hapur dyert e universiteteve prestigjioze në Turqi e vendet të tjera të rajonit. Madje shumica prej tyre kanë arritur të përfitojnë bursa për studime.